nuk e kam besu që njerëzit mujnë me shpifën për masat e tila. Se unë e di, unë jam në politikë, por edhe këto veprimet e fushatat të cilat kanë të bëjnë me një proces, gjithmonë janë të tila. Gjithmonë duhet me gjithë një protagonist që e kanë zi po e zonë, u që kanë. Normalisht që ata që kanë organizu veprimet e tila, ata e kanë zi. Unë s'kom organizu asë një herë. Dhe kjo më ka dhimë, kjo më ka dhimë, që janë përpjekur që përmes meje të nëzim u që kanë. Ose veprimet të cilat e kanë zi u që kanë, janë përpjek të milion mu. Ata protagonist që i kanë zi. Dhe ka pas një levizje, një përpjekje permanente deri vonë, që nemen të hakmarjes që unë e kom vra njenin ose e kom vra tjetrin, me më godit dhe me thënë që ja e dënumë se ky e ka vra X-in ose ka sabotu. Për shumë akuza ma interesant është që unë kom sabotu armatosjen e ushtarve të UÇK-s në Kosovë. Po mirë, tash unë e pys vetën, dhe po të pys, edhe ty edhe opinionin. A ka dalë dikush që ma ka mundësu mu armatosin e poplit dhe unë e pas kom pas dora shumë me armatos? A mi ka sjell kush ato armë dhe unë i kom nalë dikun në ndoni depo, i kom shelë në qelës. Edhe s'kom desht me udhanë luftarve që kanë luftu për në që këtë. E keni fjallën për akuzën për Ilir Konushevsin, a për qëfarë? Jo, po them... Kur dihen nga ti vrasësit... Po them për sabotimin e armatimit. Nërsa të saj përket i Lirit dhe Ahmet Krasnishi që kanë qenë akuza kështu hajtë, se e kapë, ato tash dihen, unë ne kom zbulu kush i ka vra Ahmet atë i Lirë Konushevë, që nuk e kanë zbulu ata. Pas i keni dhonë 30... Mi marka, dolar? Po, marka. I kom banë dikujt edhe më ka spjegu në detaj. Dhe dihen të është vrasit që janë të lirëkonoshecit, por një nuk e përmendi ju? Dihen, ja, unë i përmendit gjithë. Dihen, po, unë e kom banë i reagim nda i deklaratës asaj Zylfie Haklaj, e cila njenin që ka qenë prit nuk ka pas sjef me përmend. Por, Të dhënat janë botu edhe të koha ditore, edhe të disa mediume, të cilat i japin emnat e njerëzve të cilat kanë zënë pritën për të amorë armatimin dhe për të nashit prapë. Tash për kjo histori dihet, edhe Mirfili dihet në dhe vrasësit, madje ju keni ngritë edhe një... Akta kuzu se krishtu... Ja, unë kam kërku që të tëtohë më dhe unë. Që të tëtohë një dhe ju, do thonë për rastin, për dy rastet. Po. Gazetën Demos mund të ndisht një edhe në kanalin në YouTube.